Yurt sold it chill inshallah. Eti Rama. Shpresoj me ndihmën e Allahut më dalin nesër dhe ti bashkohen kësaj turme dhe dali fitimtar dhe për një arsye jemi fitimtar se sot nuk kemi as të majt as të djath po jemi kauza e popullit tu është popullit e prandaj do fitojmë. Edi Rama, jamë të poblin. Je i dështuar dhe vetëm i dështuar. Sepse, këtu në këtë qesh të nga kesh të sotit, zhënat, do të pojmi si fantazma në përshpijet e juja. Kjo është popi qiptar. Rovë Shqipria, rovë si nona qiptare, ju rëjtë zotit qilve. Thank you.